ka një gjë tjetër më të rëndë, cila është kjo? Në qoftë se ata zotërinjtë vetë vendosje se justifikojnë këtë me paradigmat, me një terminologji që ata e marrin nga kjo filozofi ere postmoderne, po ju kujtoj atyre zotërinjve dhe një paradigmë tjetër dhe disa klishe dhe disa stereotipi. Cilat janë këto klishe dhe stereotipi që ringjallen edhe prishen. Në Shqipëri, në kohën historike të themi kështu, ka qenë shumë e theksuar ndarja Geg-Tosk, Jug-Veri. Këto klishe dhe stereotipi negative janë të shtresuara në një pjesë të popullit dhe në këtë formë dhe me këtë politikë që po bën zoti Kurti, rrezikon që t'i ngjall këto klishe dhe këto stereotipi dhe rrezikon që ta bërë shqiptarin e Shqipërisë përballë shqiptarit nga Kosova si dy entitete që jo që i përkasin të njëjtin kom, por që i përkasin dy vizioneve të ndryshme ku njëri kërkon ta pushtojë tjetrin. Ilir Jeziri, një fytyrë publike që flet për zhvillimet politike. Post që pajtohet me personazhe të tjera të këtij emisioni, që ndërhyrja e Kurtit në zgjedhjet shqiptare është e paparë më herët në këtë nivel, por tregon edhe për efektet që mund të ketë në zhvillime shoqërore atje. Për më shumë, ai ka kritike dhe për retorikën që Kurti mbi çlirimin e shtetit nga kapja, e folur që në Kosovë ka funksionuar më së miri, duke bërë partinë e tij si partia që fitoi më së shumti vota në Kosovën e pas luftës. Në çfarë mënyrë do të vit na çlirojnë ne zoti Kurti? Nga do të na çlirojë? Se kështu thotë, të çlirojnë shqiptarët. Ne nuk presim të çlirohemi nga zoti Kurti. Ne presim që bashkë me zotin Kurti, zoti Rama apo cili do kryeministër që do të jetë, të zgjidhin problemin e pavarësisë Kosovës që nuk është zgjidhur ende plotësisht. Zoti Kurti duhet ta di që është kryeministër i mandatuar nga populli i tij për ta çuar dhe për ta finalizuar procesin e pavarësisë së Kosovës, i cili e përsëris nuk ka përfunduar ende, një pjesë e madhe nuk e njeh dhe partnerët tanë strategjik siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, ata që mundësuan që lufta, përpjekjet, shpirti i popullit shqiptar të Kosovës të finalizohej me pavarësinë, i kanë vënë detyrë themelore, i kanë vënë detyrë në tavolinë zotit Kurti që të ulet në bisedime dhe zoti Kurti, zgjuarsinë apo deliret e tij për të bërë udhëheqës i madh, t'i ruaj dhe t'i shfaq me Vučićin, të ulet në tavolinë me Vučićin dhe t'i thot atij t'i mbush mendjen atij dhe partnerëve të tjerë që ai është më i zoti se Vučići dhe ka argumente më shumë për që Kosova ta meritoj pavarësinë dhe të çlirohet nga këto fantazma që ai ka në kokë. Ne nuk presim që të na vijë një prokuror nga Kosova me emrin Kurti që të na çlirojë ne nga korrupsioni. Dim vetë se si ta luftojmë atë.